Nëse i përdorni bimët mjekësore në familje, sot do t'ju flasim pak për murrizin. Në mjekësinë popullore, konsiderohet si bima numër 1 për sëmundjet e zemrës. Përdoren lulet, gjethet si dhe kokrat e murrizit. Murrizi me lulet e bardha është zakonisht ai tradicional në mjekësinë popullore që ka vlera më shumë, por njëkohësisht edhe murrizi me lulet kuqe ka po të njëjtat vlera. Në rast se mund t'i gjeni që të dy, në sezonin e pranverës, lulet e tyre bashkë me gjethet e njoma, mund t'i mlidhni dhe t'i thani për të përgatitur çaj. Tharja luleve dhe gjethteve të murrizit, si dhe shumë bimëve të tjera mjekësore, bëhet duke i vendosur gjithmonë në një shtresë të hollë, në një vend të ngrohtë dhe të errët. Në këtë mënyrë, ato e ruajnë shumë mirë ngjyrat si dhe vlerat e tyre shëndetësore. Para se t'i vendosim në vazo, duhet të sigurohemi që çfarëdo lloj bime mjekësore që ne tajmë, t'jetë tharë plotësisht dhe ashtu siç duhet, me qëllim që mos na prishet sepse i gjithë mundimi na shkon dëm kohë. Pasi kemi vendosur në vazo, i mbyllim mirë dhe i ruajmë në një kabinet të errët dhe pa lagështirë. Koha e përdorimit është 16 deri në 18 muaj. Po si t'i përdorim në formën e çajit? Një dorë me lule murrizi do t'i shtojmë tek filxhani dhe aty do hedhim ujë të valuar. E lëm të pushojë 5 deri në 7 minuta. Pas kësaj kohe, kullojmë lulet e murrizit dhe çajin e kemi gati ta shijojmë të ngrohtë, ashtu siç është shqeto ose me pak mjalë. Kur çaji bëhet me lulet e kuqe të murrizit, ka edhe antioksidant shumë të dobishëm për shëndetin. Në këtë pjesë të videos, jemi duke përgatitur lulet e bardha të murrizit bashkë me gjethet. Të gjitha tufat e vogla të luleve, që i kemi hequr bashkë me gjethet, i kemi hapur me kujdes në shtresa të holla dhe do t'i vendosim për të tharë. Natyrshëm, shumë prej jush mund t'i lindni pyetja, po për çfarë përdoret në mjekësinë popullore? Lulet, gjethet, si dhe frutat e murrizit në vjesht përdoren zakonisht për zemrën. E thamë që është ilaçi numër 1 popullor për zemrën. Forcon muskujt e zemrës, qarkullimin e mirë të gjakut, ndihmon shumë në aritmi dhe rrahjet e shpeshta të zemrës, si dhe ndihmon në tensionin e gjakut. Në mjekësinë popullore është një qetësues natyral i sëmundjeve të zemrës. Në këtë pjesë të videos do t'ju flasim për frutat e murrizit që mlidhen zakonisht në periudhën e vjeshtës. Kokrat e murrizit përmbajnë antioksidant të fuqishëm, flavonoid dhe shumë vitamina bimore, që të gjitha këto ndihmojnë shumë sidomos në mbrojtjen e enëve të gjakut. Në mjekësinë popullore, frutat përdoren gjithashtu edhe për fryrje, tretje të mirë të ushqimit dhe pastrim të lehtë të organizmit tonë. Si ta përdorim? Në formën e çajit, 2 lugë gjelle, do t'i shplajmë mirë dhe do t'i hedhim për të zier 3 deri në 5 minuta. Pasi të ketë zier, e lëm të pushojë të paktën 5 minuta para se ta konsumojmë. Nëse keni sëmundje të ndryshme dhe merrni ilaçe, duhet bëni kujdes me konsumimin e çajit të murrizit. Edhe pse është një bimë natyrale, duhet bërë kujdes nëse përdorni terapi ose keni probleme serioze me tensionin e zemrës. Ju përshëndes.